Gjanë si s'ken krimi, por në fakt kjo shërit i cili njufton se mbjurën e bacalëkut nuk mund të qarkullot, një vendimi marë që mbrëmjën e së djeles, për shkak të shëmbjes urës së vjetër të bacalëkut, por që mbeturina dhe inertit kanë rënd të këmbët e urës ekzistuese, gjë e cila rrit rrezikshmërinë, dhe për këtë institucionit kanë vendosur që të mos qarkullohet. Me qytetin e Shkodrës mund të lidhesh vetëm nëpërmjet rrugëve alternative, që janë nga njësi administrative Gurizi, duke i rënë nga bashkia e Veudesit. Dy patrulla policie orientojnë qytetarët që kalimet për në hyrje dalje të bën nga njësia administrative Gurizi, e cila të qonë për në vaun e dejes. Shkak është rrezik shmëria që paraqitet tek harku i Bërdisës, e po ashtu tek ura e Bacalëkut. Rruga në hyrje të fshatit të botë në njësinë administrative Ana e Malit në Shkodër është bllokuar. Në aksin kryesor janë mbi 60 cm ujë, gjë e cila bën të pamundur qarkullimin e automjeteve me përjashtim të mjeteve të ushtrisë, të cilët bëjnë transportimin e banorëve të zonës. Gati në rast të rritjes së nivelit të ujit janë lundrat dhe barkat. Që nga mesnata në hyrje të botit janë të dislokuara mjetet e ushtrisë. Lëvizja e banorëve më së shumti bëhet për të blerë materiale apo bazë ushqimore. Të irrituar ata kërkojnë ndërhyrje, pasi uji ka rrethuar banesat, ndërsa 10 hektar tokë të mbjella janë në ujë. Sa dole me makinë të ushtrisë. Dole se uji na erdhi shumë shpejt, i pa pritur. E çështë vërteta nuk e prishna këtë përmytje sot në këtë ditë. Unë si kërri plakshuatit dole me bledhe i palqizme, se më zunin të fasi. Pra në situata shumë e shtirë, fushin e kam pëmëzën në krejt, fushin e kam pëmëzën në krejt me gruni, me fem dekorative, me jonqe, me gjilloj loj kulturash, me shega, me dardha, me molla, me fem. Përbën të në gjonet, unë s'po kam problem nëse që kam i të shumë, po në kam hollin grunet e nuj, kalamoj që di kënen në nuj, se ne i ka zonë pa i hek. Këta e në problemet të une. Ne që i merra me blekëtëri, se. Sa hektar kemi? Unë kam hektar të mijat e të hujet, më të kem një 32 hektar të okë. Për kryebashkiakun Bart Spahia, situata është më vështirë se ajo e vitit 2010. Është vërtet që ka pas një situatë të pa precedent, dhe kjo e kam thëmë vazhdimisht, na bënd të menojmë edhe për shkakun e vërtet të kësaj situate, e cila, si mas gjitha informacioneve, është rezultat i hapjes në mënyrë shumë të shpejt të portave të hidrocentraleve, në mënyrë të papritur. Gjithmonë në këto raste kam bindje absolute që mënyra më e mirë për përballjen e situatave të tilla do të duhej të ishte shpallja e gjendjes së emergjencës. Hidrometri në liçenin e Shkodrës shënon kuotën 7.6 metër nga 8.7 që është maksimumi, ndërsa në Drin niveli ka arritur 7.60 nga 7.50 që është në total. Si përfaqja totale e përmbytur në territorin e bashkisë Shkodër është 2400 hektar, ku pjesa më e madhe është në njësinë Ana e Malit. Janë 32 familje të evakuara, gjithsej 139 persona, kryesisht nga njësitë administrative. Shtëpi me prezencë ujë në oborrë dhe në brendësi të banesave, gjithsej janë 590 të tilla.